Një Gjakovar t'i vdes baba, edhe e thirë hoxhën që shënë ato adetet për me loa ato edhe kur t'kryet e pomje e kreta ato, shkën e thirë hoxhën, thëtë hoxhë, thëtë so duhet, me pagu, thëtë 50 euro. Thëtë hoxhë, e ke pas edhe për lirota dhe veqin veqin ke loa. Edhe një me gjakovar.